Krahasuar me një vit më parë, ka më pak shkodranë të cilët zgjidhin të udhëtojnë jashtë në festat e fundvitit. Agjencitë turistike këto e lidhin me gjendjen ekonomike, ndërsa këtë vit të preferuar mbeten vendet Shqinje, Dubrovnik, Kolašin dhe Maqedoni. Po preferojnë shumë Dubrovnikun, Kolašinin, po provojnë po Maqedoninë, gjithë ka një fluks, jo fluks si vitet e kaluara, po më ndrysh. Kja janë gjana dhe ekonomia, nështë ka një hunë këtë mes. Tam drejten ma shumë ma pak, se nështë edhe një hëtë edhe ekonomia e venet. Kështu është ma të të mene se ka një hunë me vitin e kalumë. Ulja i kërkesave ka sjellë dhe çmime më të favorshme, thon agjenci turistike, ndërsa risi mbetet grup mosha e cila ka zgjedhur të udhëtojë, jo vetëm të rinj, por edhe persona më të moshuar. Ka shumë më pak, nështë me krahasimin e vitit kaluar. Po me çmime jemi pak a shumë me të njajta, nështë edhe nga konkurencë që kemi ulë edhe çmime. Si të afrojmë klienten, të kemi këtu pranë. Nështë jo të rritë, po mosha, jo vjetër, po mosha mesatare. Si po lëvizin më tepër. Datat më të kërkuara për udhëtime jashtë vendit mbeten datat 24 dhjetor si dhe nata e ndërrimit të viteve, ndërsa gjatë periudhës tjetër të vitit agjencitë thonë se ka patur kërkesa të larta, veçanërisht për vendet e Bashkimit Evropian, kërkesa që konsistojnë vetëm në vajtje, gjë e cila lidhet me emigrimin e qytetarëve drejt këtyre destinacioneve për një jetë më të mirë dhe jo për qëllime turistike.